Ti numru, do me thonë. Me thonë drejtën. Jo i lirë. Jo i lirë që kjo... Vetëm. Jo që kjo është thikë me sirë. Se duhet me akujtu vetës njërë, se duhet me akujtu. Dhe Gjoni, rrugës duke ardhë e dëgjova në një radiot. Sakt nuk e disën cilën, po tha që Murdoch, e dini... O, zote, e ndëgjova dhune. E dëgjove. Ta, marto unë sa ma shumë, në sepse është shumë mirë për jetën, edhe unë nuk e di që ka menu miria, po thash, valoj, nuk është mirë miria që ta me dëgjua. Shumë mirë miria e manqme, se ka një herë se më këndu bu vedo. Po vazhdojmë të deklarata tjetër? Mirie Broha, më vjen shumë mirë që arrita njëherë në jetë ta trathoj Naimin, thojza. Po Naimi i mbushi 60 vjetë, me datë 10 dhjetore, kishte ditëlindjen edhe për herë të parë njëtën tem ja punova mrapa shpinës, a ma shumë shtire këmë pasë në thojza normal dhe trathova Naimin. E ka fëtë 30 vjetë, 60 vjetë, sa brifizullahu i ka lemë. 60 vjetë, Naimi, gëzafsh, nuk përdo kështë i 60 vjetë. Unë jam shumë e lumë tërë që ti nuk përdo kështë i 60 vjetëqarë. Po krejtë e kanë ditë që këmë pasë ditë lindjen, po jë qate? Elita veç di me thonë që gjatë krejtë asaj periude, dyja vorshe që unë ja këmë punu mrapa shpinës Naimit, seriosisht kom thonë mirë ata që e traktojnë në qeft njën i tjetrin, se shumë shtirë ko ka. Shumë punë. Jo veç shumë punë, po unë ja tira shok të Naimit, apo këptanë, mas ne e kisha problem, ja gjeqë numrin e telefonit, ja vjellësha telefonin Naimit, ja nxerë numrin e shokve ti, se unë normal që të krejtëve nuk i kam. Ma ndej, ishte Benny Boxe i cili më tha për ja bujna një kangë dhurat për ditindje Naimit, i thash po, po që ka kom hek me shku në studio të e rajt Naimit, jam të shku të nana. Anzoni e më nëjë moment në drenë. Jo, veqe kisha ka një herë në majët gjuës me thonë të falat buni, për shambolla dem si nanaj. A vëdën shuku i vetë se kisha fol me te, edhe në majët gjuës se kisha mi të regu vetë pa më pyti, e që kë, se jemi mësu qashtu e bojmë jetën a. Mirë po ja kemi arritë qëllimit, se Naimit din me t'i zbulu befasit, Naimin me befasu është shumë problem, e kësa i radhe e kumlion pa tekst. I befasit këndshme. O, kur ka hy mrenda në salje, në kunja 120 persona mrenda tëftuar që i kom tëftuar në bashkë me platorin, ja kemi bua dhe një dokumentar, o zëtë sa kemi, shumë kemi punu e dhe shumë kemi hek, tinë gja Naimit dhe krejt minutat e fundit para se me shku të restorane, o më tha qysh se thirëm nanën edhe abejën, përprin të vetë, i tash one, po luj, one po aktrojnë shpe, ishin momentet e fundit të uvesh me dalë, edhe une disha se isha në lidhje të në kohën me Loren edhe me vlanë e Naimit edhe me vlanë tamë, të e menagju krejt mi ullë, misafir, cilë ti këshaftu vetë, e vetë une isha në shpe, edhe i thëjsh Naimit, po s'ja fali vetës, qysh se thira nonën edhe babën tënë? S'ja fali vetës, s'ja fali vetës edhe Naimi e hangër. Rafti tilat bukura i kishin dasht krejt. Absolutisht, për dhja ma ka vëra shqisen e gjasht, se unë e kam shqisen e gjasht. Elita, dhe krejt e fundit, kur ka i mrenda në sol, normal krejt të gjithë në kam, tiloj kanga happy birthday edhe ja dhash mikrofonën në me thonë diqka tha jo, jam pa tekst edhe e rapar njëtën tem e tratova Naimin ja paska vlejt dhe e lash pa fjall, kjo ka qenë ajo që ka një bevasi shumë.